Rogert? Haj. Si e? Për zotin situata e tensionume është me thamë vërtetën, po që e kam ba vete që e kam fut tu se më duket kanë ledzu tanë për i lojës teme. Po, a? Po, as bëhet laf. Edhe i them gjithve aty qetësoni, flitni i fije për jetën, se nuk mjapin as hapësirë për me folë për jetën teme, ose në qëse flas ta përdorin kundra, edhe pastaj duhet mu këthy prapë edhe jashtë si që hyna, kupton? Ti vetë, qa mund të bësh më mirë për shembull? Po, unë mund të tregoj shumë nga historia jeme, që se janë njerëz dashtun që dojnë me ditë, tamam, a kupton? Mund të tregoj shumë gjana, a kupton, kena ba shaka sa dush, tash unë si jam Barcaleta si Bjondi, nuk di mi i thanë unë ato në Shqip, a kupton, por atë sa di unë me gimikat e mija, a kupton, me gjuhën e trupit tem, a kupton. Ha më të tregoj një Barcaleta. Po nuk di pra, se nuk thasha si Barcaletën aty, a kupton. Maksimumi Barcaletën matë madha është që Brunes do ketë emrin Miri Krevat, aq. Këtë t'jeshe bindun. Do e shesi Brunes tuaj një Miri Krevat? Po, Miri Krevat, vlla, do jetë Miri Krevat edhe pik, gjashtë me thjesht, do ecë të jashmaze. Dhe madje Miri, çdo ditë do ecin me një taksi me Krevat aty, do bëjnë namin, i them Brunesi sa ma shpejt ta fusin. Ta bëj, të pëndon, dhe Krevat dhe taksi? Po, s'po fus Selin këtë rast, a kupton? Vetëm Miri. Jo, po s'guxon ti të fusesh as një gocë aty, se të vrasun. Po jo pra, vetëm ky tek pull, a kupton? Ky ai tek pull, po, dakord. Si kapo. Tek pull, i ri, mendoj ta fusin në një videoklip kështu, s'është keq, s'është keq. Edhe kjo si ishte në Barcalet, po ç'a di unë për. Po hajde, mundohemi me ato që na ndodhen në Roger, ç'a të bëjmë. Dgjoj, kam parë të ngarkuar këto ditë, të pash një moment që u ngarkove shumë për djalin, po. Tani problemi është se ka marrë me shpirt për Selin, për t'i thënë gjëra shumë të vërteta, për të bërë një lojë të pasër me te. Dhe ajo më shkëthy mua, kupton pa drejt. Dhe kur men ben që bëju për djalin, sa do gabim ta kemë unë si prind, se unë jashtu jam mësu. Dhe për ta këthy në një emocion negativ, nuk jo falë. Edhe atë fjallë që i ka thënë Gimbo, sa jo, që a futën dhe ti Gimbo, dhe më duket as nuk e lash Gimbo për tu përgjigjë, ose nuk është ashtë përgjigjë, s'moj men. I thash, si moj do me fut djalin tim dhe, pa mërë sa jo nuk e ka thënë me atë kuptim, por është e turpshme, pse? Se kur më sheu shampot ajo, unë si Rogert dhe vi nga një fis, shumë fisnik edhe besnik, ne bajmë be kur na akuzon dikush për i diçka, sidomos një person që e dona fort, se një natë përparan kisha takimin Selin pak puc, që i thash që jam baba i Marlonit dhe e kuptoj. Rogerti. Jo, unë du me ta shpjegu, normal si s'jam prek, po unë nuk dua që në këtë moment të ndin, që ti të paktën një herë aty në bik, ke mundësin të flasësh dhe të dëgjohesh vetëm për veten tënde pa u bërë gjëja e lidhur me lojën, ta bësh. Gjithmonë nëse do duash, po pra e kuptoj, po pyte si isha prek, edhe unë e di, jo. Unë jam njeri shumë tregus edhe specifikus kur shes në gja, edhe këtë gja, unë nuk po e shes, po e tregoj që a ishte e vërteta. Tani djali jem më ka ndryshu jetën. Atë ditë kur ka lind djali jem, që t'jeni t'pastër, nuse jeme ka ken për të lind naturalisht, dhe nuk nolli dot, sepse Marloni lindi në mënyrë cezariane. Dhe nusja kur doli djali, ishte 5 sekonda, që nuk kuptova sepse nuk për reagote, kujtova që a kishte. Po si duket bebet kur dalin nga barku i nëndës tyne, dojnë ko për të ambientu më atmosferën dhe filloj me qajt. Nuse jeme nuk reagote, se ishte e ngrime. Edhe jo kam qajt shumë, a kupton. A ishe në sallë? Po, as dosha me dit po apo jo, se më thonin jo se jo pastërtia Covid-i që ishte mas 3-4 viteve akoma vazhdon aty, edhe i thash, po s'bët laf, i thash, o s'lin nusja jam, i thash, kam me hysë s'banon, i thash aty. Nejse, morë vendime me më fut. Aty do me thonë, nuk lind fare nusja po syra unë. Po, s'bët laf, nejse, kjo ishte presioni im që i bëju njësve. Por u vesha tamam si doktor, kisha atë kapuqin sipër, edhe isha aty pram për t'i dhanë edhe nusës i fije kurajo, por për t'pa dhe djalin tem, deksha për te Marlon Dov Sterkaj. Aja preve ti atë kordonin umbilical? Po. Pra më tha doktoresha, ja preva, as bëhet laf, edhe për i bashin ato teste që ja bëjmë bebeve,
Edhe po I thosha I love you, edhe ti më ke ndryshu jetën, jashtu si që isha, jashtu. Edhe më tha një nga doktoreshat, më tha, Roger, tha e ditë, se tani është momenti me I gëzuar, se për 12 muaj tjera, tha, ka me të shmend, tha, për të ditë të të zgju. Ates nuk e disha unë, e kuptova më vonë. Kështu që... Po që për 12 ditë, 12 muaj, për 100 vitet e ardhshme. Në fakt me thamë vërtetën, nuk se si I heq kapelen, sepse unë fakt kam kënë tullë në qunë shumicën e kos, edhe jam zgju, por ka kënë nusja ajo që a zgju gjithë kohën, ka pas edhe probleme si gjithë quna që thonë në reflaksin. Roger, ti një gjë të mirë në jetë, do e kesh bërë, të paktën një gjë. Unë bëj shumë gjërat mira, o Ledion, kam bërë shumë gjëra. Ore, një them unë, një të mirë do e kesh bërë, se kur ke një zonjë që ti thua nusja që më ka durua e kështu, kur ke një zonjë që bën këtë gjën, është një dhurat që Zoti, universi, se nuk e dia beson, ta ka dhënë sepse diçka të mirë do e kesh bërë në jetë, të paktën një gjë të mirë. Qa mendon se është një gjë e mirë që ke bërë në jetë? Një gjë. Gjëja më e mirë që mund të kem bë është dita kur unë kam kuptu që prindit e mi kam lemdu shumë dhe nuk do e përsëriqa kur gabimin që I kam bërë atyre gjatë viteve që unë kam jetu me to. Dhe më duket nga një herë Zoti ta ktheka atë në mirësjellje dhe në miq të mirë. Dhe miqtë e mi unë I du njësoj si prindrit e mi edhe I respektoj puth nga këtu shumë me gjithë qefë dhe dashuri që kam për to. Gjëja më e rëndësishme është që ne duhet të çojmë një mesazh që prindërit sa do të lëndohen, duhet të kuptojmë që ato japin shpirtin për ne, edhe unë tani që jam 40 vjeç, ato marrojnë për mu, sa do probleme mund kemi pas me njëri tjetrin, kështu që ma ka shpërbly Zoti me nusën ti me engjin, që përqafoj nga këtu e du fort, ajo më ka ndryshu jetën mu, kështu që plus unë kam bërë shumë gjëra tjera, po një nga ato ishte ajo. Po dëgjom, se Engji dashje pa dashje është bërë pak pjesë e Big Brotherit. Po, kjo ishte I diçka që më tha, do të gri, po hape 1, 2, 3, 4, 5 edhe 8 pesta, plus edhe 7 tjera I kam fut mren, edhe është pjesa e njeriut, kjo pas ka qenë, a kupton, sepse njeriu në loj e të pasurit baka qmosin për të dalu nga lojtarët e tjerë. I kërkoj ndjes në qofë se e kam lëndu, por... Do të gri, tha? Po, të griva, tha. Të griva mu, do mjull gjitha, tha, Facebook e Instagram, se unë si kuptoj këto, edhe tha, s'du mu marrë mas një, tha, mos I thuj se ku kam studiu, e qa kam ba e gjitha, aman, se unë e di qa kam ba këtu brenda dhe si pasqyrohet jashtë, unë e di gjitha gabimet e mia, e gjitha, por unë nuk pendohem, se unë kam lind vetëm dhe do vdes vetëm. A je kurios ta shohësh nëse do të gri vërtet apo jo? Hingji, pa tjetër, normal, është një diçka që kam mendu, cilë të shifsha parë Engjin apo djalin, por jam I bindun që një takim me nusën do mjepte një kurajo jashtë mase për lojen, ose në fakt mund thote paketo valigje dhe hajde se të griva, kështu që si dojnë ajo e bëjmë. Sa ajo I merr vendimet. Ajo të ka thënë të do të gri, ti thua të vinë në Big Brother, që Big Brother vjen ajo? Ajo ka shitur dhe Digitalbin. Ajo, mirë ka shit Digitalbin, por e kena dhe në telefon, kështu që s'ka probleme, ka në telefon. Ore, ka hequr aplikacionin fare, për momentin, deri në prill nuk ka hapë. S'ka ku I hik, se ka naj TikTok, ka naj gjatë, do e shofin digja ajo që marrinat e burrit vetë. Shojmë pak një klip që takon Roger. Faleminderit. A jam unë, apo bëj unë keq për të mit, apo bëj unë keq unë për vete, po e bën rrallë parë, pastaj për tjertë. Pastaj e kur të rritet do e gjykojnë vetë që ka ba, që s'ka ba babi. E rëndësishme është që babi s'ka vraken, babi s'ka preken. Babi do fort, të dojnë në ratës. Zemra ime. O, zemër, baje djallin fort, se jam I fort, baje djallin fort. Kërkoj falje për shdo gjë, o zot paruj djallin. Këtu për teja, kam punu 2 punë, vetëm të kete roba, s'majme unë kam le roba, tu e para 4-5 viteve s'kam le robë, kam punu 12 muj, nga 2 punë, vetëm që të kene ato pushimet, dhe s'du, nuk mos ta humbasin, këtë vend që kena ne këtu, kupton, pa përsi se ka problemet e veta këtu, po qa kene me ba, kupton, kjo është vendi. Me dhe është një vendim që do e marrin burrë gru bashk, që mos gabojmë si që gabojnë prindrit e mi, kum quna atje, kupton, gja shumë e thjesht.
Po përsi se si ve e faj aty në kur, e kam djali si drita, a kupton? Ka nej 3 muj, lag me me zërë. Gjdo verë thosha, kur ma, prap, visha unë shkosha, i javu kthesha. Pa e pak, shu tavam, normal, kjo është i mund ka 29 ditë sa u pan. Kjo është më e gjata. Engji ma pull djalin, aq. Marlon, I love you. Me Engjin ka qenë situata që kam kënë Meksi, edhe rëndësishme është që më thirri djali i dajsi saj për dasëm, edhe isha kështu takfak, isha i lirë, erdha këtu, edhe rash në dashuri me shikin parë me nusën. I kërkova leje vjerrit që t'pije, që taja i dark, tha jo, për i kafe. Edhe njëkohësisht nolli, ajo që nolli që ishte dashuri me shikin parë. U dashuru, u fejum, bashkjetum 5 vite, gjys 6 vite bashk, ikem në Angli, nejtem të nanat e baba, edhe hymë shpinë tonë që ka një 13 muj, 14 muj. Engji më ka ndryshu jetën. Engji është nga ato persona që ka besu të kun edhe kur e ka ditë se mund t'jetë një diçka që mund dalin për keq në të ardhmen. Jam mënu për me plëcu tana gjanat, po sa do fështirë, a kupton jetën e i ka ba që ka herë nuk plëcojnë gjitha. Kemi jetu edhe pa lek, kemi hangër edhe të nanat e baba jem, por gjithmonë ja kena dalë bashkë duke u konsultu me njëri tjetrin, duke i marrë vendimet bashkë. Normal kam ato fajt e mija, kupton grindjet e gjanat në shpi që i nodhin çdo lloj familjet, por për Engjin sot më thënë Zoti jepe jetën se do jetojnë deri 100 vjet me djalin direkt e jap. E du fort. Kam ndryshu jetën për mirë. Faleminderit shumë Ledion për këtë klip shumë bukur. Unë me zi po pres Faleminderit shumë. që kur do që të ndodhi kjo grirja e Engjit, Po, ta shoh me sytë e mi. ta garantoj unë do ta jap me video e me foto e me za çat dush ti. Atë keqen. Po. Se dua ta shoh këtë. Po, se vrit me një Ledion se unë e di preton Shqipnia për me ngri munusja, jo vetëm ti o Ledion. Po mirë, me qenë se është kështu, hajde ta bëjmë tani grirjen, shko tek arena të lutem. Volje. Po ishte diçka që u do të me bo. I'm so sorry. I'm so sorry, I'm miss you. Më ke mungu shumë. Okej, e di. E kam parë. Të zgjohem dhe fle me ty. Jo vetëm unë, të gjithë. Mami, babi, të gjithë kush të shkon në mendje të zgjohen edhe flen me ty ose nuk flen fare. Nuk e di. Jemi mirë, okej? Të dua shumë. E di që je shumë i fortë. Po të shof në sy se si e knaqun, se të njof. Po qetëso, Që ka mu qetësu me se unë kur shifsha televizorin, du me pa nëj debat, unë jam, a kupton? Se më duket sikur të ullë, për shemë, rrinë të bosh, më duket sikur si ato i dhanë televizor as kujt. A kupton, si ato knaqë as kenë, po jam tipi majs, që me ba? Se të grisi të Kjo është loja, po, ngri ma si që ke gri gjithmonë, pa më lanë për qafime, pa më pus, pa si gjatë. Të gjë, të dua shumë. Ti e thej që ja kemi dalë çdo gjë e bashkë. Jam me ty.
E kuptoj. Çifti, më falni që po ju ndërpres, po Marlon nuk po pret dot, kështu që po e fusa aty brenda. Marlon. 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 Oh my God. I love you. I love you. I love you so much. I love you. I love you, baby. I love you. I love you. Do you love you? I love you so much. Eddie, I'm so sorry. It's... Që i lash vetëm. No. Lutem fal. Marlon, I love you. Marlon, Deep is daddy. I just tani se vati fort, Bobby. Vati fort. Deep is daddy. Bunkëm, Bobby. Don't cry. Do flasë shqip. Do flasësh me Ledionin. Hi Marlon. Marlon, look, he's saying hi. Look, you're on the camera here. Look. Po, ka kamera gjithandej mo lërë e raqunin. Angie, mirë mbrëma. Marlon, mirë mbrëma. Hi. Të gjithmonë Ledion para se të ikja tha do shkoj me babin tha te filmat vizatimor, at the cartoons. You're on TV at the cartoons, look. E shikon. O Angie, Po, Ledion. si ja bën moja man? Është shumë i mirë, Ledion. Kur moja man, kur? Shiko, base ne i nxjerrim anët më të mira njëri tjetrit, edhe You love me. unë e mirë kuptoj dhe gjithë presionin që është këtu brenda. Më lejo të përshëndes njerë të gjithë banorët, janë të gjithë të mrekullueshëm. I mirë kuptoj të gjitha tensionet edhe çdo gjë që ndodh aty brenda. Hajde, se jam të e pa se je shumë e mërzitur me mua për nërë, se ti shprehesh kështu. Ku? Këtu më përgjësi, e shoh se je mërzitur. Nuk jam. Nuk jam. O zemër, ti a kupton se ton bota mu djeg, unë se kam problem se qa thojnë, a kupton që ati tipit jam apo jo? Unë du fort, ato që më kanë marrë mu miqtë e mi, i një moft ky mu i Ramazani gjithë shqiptartë, se i kam miq musliman edhe e majnë thatë, unë po të them ty që unë se kam problem qa flitet a ne e gjitha, dhe ju, që se unë se kam problem, as ju s'du të me pas problem. Që se keni problem, më thuj, sepse unë e le lojen. Që se ke problem, vazhdoj e le lojen, se unë e kam fitu bigun tem. Aty mren, është spital të marrëve, e ja them tanëve që dojnë me marrë pjesë, mos marrë një pjesë, aty lunë menç. Kështu që ti në qofë se thu, Gert, hajde ikim, unë vi direkt. Jo, nuk kam ardhur këtu të them hajde ikim, përkundrazi, kam ardhur me Marlon të t'jap kurajo të vazhdosh. Kjo është fantastike. Okej. Unë e di që ti ke atë mekanizmin mbrojtje të emocioneve tua që fillon e Po si mos flet. më ardhë më përnesh, unë erdha për një diçka, a kupton? Këtu për të bë, atë, se s'po them emrin, ajo ma ktheu ndryshe edhe s'du me dita si gja ma, se quhet informacion nga jashtë, e do mesh kujdes mikrofonin, pastaj edhe ti. Jo, more, jo, Angie nuk merr kujdes mikrofonin, qash hallin. Marlon, Oro Gert. A do flasësh Ledionit? Oro Gert, Po, Ledion. se thoja aty ke klipi që i kemi bërë ballë me Angie të gjitha vështirësitë bashkë dhe i kemi folur bashkë. Çfarë është një gjë që ke dashur t'ja plotësosh Angie-t edhe e ke si qëllim për t'ja plotësuar në të ardhmen? Aman, gja e ma e rëndësishme që duhet për me ja plotësu Angie-t, është me pas shpinë tonë, me vu një kapar depozita dhe me pas shpinë tonë në Angli. Po i thëmë në Angli nuk është si Shqipnia, kurse ma mirë mu këthy këtu se e kena shpinë gati këtu, a kupton? Në fakt, Shqipëria ka shku më shtrenjtë se Anglia për atë po. Okej, pra një shpi do kjo, por në fakt me thamë vërtetën tamam që duhet ta bëj sa dal nga këtu, është për me e qu në Tenerife. A kupton, i kam premtu tash 9 vjeç që jena bashkë s'kam bujt për me e qu në Tenerife. Ledion, ju falenderoj shumë për këtë surprizë për Rogertin edhe për Marlon, sepse realisht i ka munguar shumë. Marlon dhe Gerti kanë një rutinë gjumiq që janë të lidhur të dy. Edhe i ka munguar shumë. Edhe ishte faleminderit shumë që e bëm të mundër dhe realizuam. Shumë faleminderit. Imagjinoj. Rogert, po është rritur shumë se në këtë moshë ndryshojnë brenda javës. Ese i muje pak ka më burra, kupton, po këtu mrena duke sikur ka 7 muj, 8 muj. Marlon, do e shifsh Ledionin, do i thush that you love daddy. Thuj. Marlon, si quështi, si ke emrin e plot? Marlon, Dove, Sterkaj, say it. Are you shy? Okay, I love you. E ka marrë malli. E ka marrë shumë malli, po pa tjetër. Shumë.
Është shumë e kuptueshme dhe plus që i ka kaluar orari i gjumit, o Roger. Po, e vërtet. Patjetër. Kjo është pjesa që i thu njerëzve duhet t'ju këpus tani, po unë jam shumë i fort du me i këput sa ma shpejt, se disa thojnë jo, unë e mora atë që mora tash t'i let, ikin tash, vazhdojnë. Okej, faleminderit shumë Marlon, Engji, faleminderit shumë. Faleminderit ju, Ledion. Babi. Ishte kënaqësi shumë e madhe t'ju kishim Faleminderit sonte. gjithashtu. Për ti dhënë forcë Rogertit dhe mbase edhe për ta si më thënë kthjelluar Si sa disi. bukur e ka mo Ledion, shive sa bukur. Si drita, mos si drita, si I drita. ka gjanë nanës vetë krejt, i ka gjanë. Të gjithë thonë është kopja jote. Amen. Okay, radio. You have a radio. Yeah, you see on TV. It's the cartoons. O Marlon, Marlon, look, say hi. Marlon, kë do më shumë ti, mamin apo babin? Who do you love most, mommy or daddy? Both. Both. Tek isha për ti. Jeta babit, o zot sa i mirë je. Ti ku me, you wanna kiss daddy? Ku që babit? Yes. Thuj pak I mirë love pafshim. Say bye-bye to daddy, I'm going back to te puna, tu shku babi te puna. Po, se kështu i kemi thënë Ledion. Daddy, Gjithmonë normal. që babi Shiko, ka ikur ke puna. Të drejtën i keni thënë, se për atë si punë është ajo. Puna është. Unë qohem 10 mjesit, Ledion, pres kush vjen jo në ato fjalë, po njeriu që do hajni pari, kupton? Po sa të I love you, thank you. Sorry. Më falë, po kam edhe një 2 muaj ko, kështu që... Engji, faleminderit për qafoj nga studio. Natë mirë. I love you. Stay Are safe. you okay? Stay safe. Një mirë. Okay, fine. S'është të thamë më tatuas. Faleminderit. Okej, ndërkohë që Rogerti kthehet në shtëpi, do doja yje të vinit me mua tek dhoma e surprizave sepse kam dhurata për të gjithë ju. Dhurata fantastike sonte nga 44 Eyewear. Është brendi që theu çdo rekord shitjesh brenda 72 orëve nga